Nga 110 Kosovarë që Kosova në bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës arriti t'i kthejnë nga zona e konfliktit në Siri, në mesin e tyre janë 74 fëmijë të cilët kanë qëndruar në vatra të rrezikshme. Disa prej këtyre fëmijëve të kthyer nga Siria janë edhe pa përkujdesje prindrore. Njohësi i çështjeve sociale Vebi Mujku thotë se qëndrimi këtyre personave për vetëm 72 orë në qendrën e azil kërkuesve në Vranidol nuk ka qenë profesionale, derisa shton se para se të ktheheshin nga vatrat e luftës do të duhej të koordinohet strehimi i tyre. Mendoj se të gjitha familjet të cilat që më kry, posaçërisht ato nana të cilat për një kohë gjatë nuk kanë qenë në Kosovë, janë duke u përballë në kushtet rana, sepse ata fëmijë kanë qëndruar një kohë të gjatë në kampe, pa higjienë personale, pa kushte shëndetësore, pa shërbime adekuate, edhe sociale, po edhe psikologjike, sepse të gjitha ta fëmijë të cilat janë këtu zonave të luftës kanë pasur skena të ndryshme. Për njohësin e çështjeve të sigurisë Nureddin Ibishi të riadhvesuarit mund të paraqesin edhe rrezik për Kosovën. Është dasht, më herët fillohet të mendohet për çështje të rikthimit, domthonë, edhe pjesëve të grupeve terroriste, po familjarëve tyne, domthonë, të grave të fëmijëve që kjo edhe po ndodh tash, domthonë pranimi i kontingjenti i fundit që është. Nga 74 fëmijë të kthyer në Kosovë, 7 prej tyre janë pa përkujdesje prindrore. Drejtori i Departamentit për çështje sociale dhe familjare në Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale, Mentor Morina, thotë se vetëm 20 raste kanë kërkuar ndihmë sociale. Në qendrat nuk kemi ne të strehum persona, kemi gjitha rastet janë të strehuara në familje strehuese, do të thotë janë familje të cilat i kanë fëmijët realisht të janë familje strehuese të cilat përzgjidhen nga qendra për punë sociale. Avokati i popullit Hilmi Ashari vlerëson se shteti obligohet për mirëqenjen e fëmijëve pavarësisht situatës buxhetore. Asë një standart ndërkombëtar deri më sëmë nuk ka përjashtu përgjegjësinë e shtetit, pëse shteti ka mundja pas probleme me bugjetin, apo për shkak të hapsira apo infrastrukturës. Konventa vun obligim bi shtetin për të siguru dhe për të garantu. E po pëse ne një farmyre i bojmë degradim, këti standart duke thonë që nuk kemi bugjet, o nuk e din cilën konvent, ose cilën standart ndërkombëtar, dikush për autoritet publike mund të kenë gjetë një dispozitiv. Derisa sfida më e madhe po konsiderohet riintegrimi fëmijëve, ministri Arsimit në dorëheqje Shyqri Bytyqi tha se këta fëmijë në shtator do të integrohen në sistemin arsimor. Kjo është një organizim mësimit veçantë, një organizim mësimit veçantë në mënyrë që të përgatitet për të zënë moshën e fëmijëve që e kanë. Kjo bëhet me një grup caktuar të nxënësve të rinjëve që grumbulluan dhe pastaj varësisht nga komunat, sa duhet i ketë komunat ta femi që ne i kemi statistikat të shpërndara në bërë komuna. Edhe Ministri Drejtësis në Dorheqi, Abelar Tahiri, tha se janë të angazhuar për integrimin dhe risistemimin e personave që janë këthyër nga Siria. Angazhimi qeverisë Republikës Kosovës në risistemimin e tyre dhe në integrimin e tyre në shëshërin tonë është shumë i malë, pra qofë në sistemimin në për vend, në për shpia që s'kam pas ku të strehuen. Ndonë se kanë kaluar 4 muaj prej kur 74 fëmijë dhe 32 gra janë rikthyer nga zonat e luftës, Prokuroria Speciale nuk ka arritur të specifikoj qartë se cila nga to është e përfshirë në akte terroriste.